Gjermania. Kush po e çon vendin në zgjedhje? Opozita, dihet. Më falni veç pak, mos ma ndërpreni me njëherë, se ju po ma ndalni me njëherë. Jo, më varet se çka thua. Po ndryshe nuk e ndal. Jo. Hajde më thuaj. Jo. Unë vetëm po du me thonë se dikush që po foli është që tonë janë tontit, tonë janë shqiptar, këtë partit, si PDK, si LDK, si, për tonë kam respekt. Po, me thonë drejtën, heqi është Albin Kurti, të udhëheq popullin e Kosovës, çdo sen e kena ma mirë. Unë edhe lajme për para s'kum ngu shumë. Peqi është Albin Kurti, kryeministër, unë tash i ngoj lajmet. Për çdo sen është ma mirë Kosova, e kena syt me po be? Ah. Unë nuk e di, edhe e luti, i tha, bimi dy emna, që dhe s'dosh parti, bimi dy emna të isha kush janë, pe qesëm një president, pe bojna një që s'është i partisë, nuk po dojnë, e tash po thojnë një Albin Kurti, qa ko faj Albin Kurti ku thot bimi dy emna? I tha, po ta hjeku, tha edhe Glauk Konjufcën, pe që ka konkuru për president, pe hjeku, veç bimi dy emna. Jo, na s'ti japëm emnat veç ashtu, ku ndojna na mas mromi. Qysh është aja symsheqash? Po. E tani populli dikush po thotë jo. Unë s'pajtona kurqysh, Albin Kurti këtu nuk ka faj. Vjosa Osmani e ka pas 5 vjet, e ka krye misionin, u kry. S'ka punë me Vjosën mo. Albin Kurti çdo s'ka faj. Albin Kurti është i paqtë, është njëri drejt të punu, nuk janë të i dhonë hapësirë, opozita është veç të dëmtu veten, si LDK-ja, si PDK-ja, ta dhash besën që PDK-ja ko me ra unë 15 deputet, LDK-ja ko me ra unë 10 deputet. Mirë, faleminderit shumë. Shumë faleminderit edhe për te Të që më përshëndes, dhe gjithmonë. veç me.